Po, e kam një orë. Kur? Po jo një orë, e kam shoqëruar 2 orë. Në e ke shoqëruar personalisht? Po, kur kam qenë drejtori muzeut të Elbasanit, po? Në 68-ën, sepse kisha paradokset e veta komunizmi. Unë kisha Xhaxhaj në Burg, po? Dhe më emëruan drejtori të muzeut të Elbasanit. Dhe imagino që të bësh drejtori i muzeut të Elbasanit pa qenë antari një partije demokratike kur vinë bluja dhe edhe socialistë kur vinë. Socialistë nuk bësh dot. Pra, kishte një lloj hierarkie vlerash dhe më bën drejtor të muzeut sepse kisha punuar në Elbasan, kisha zbuluar qendra arkeologjike, kisha bërë gërmime dhe si drejtori i muzeut të Elbasanit bëra muzeun e Labinotit. Po. Me rastin 25 vjetor. Labinotit vjetorit, ku kishte qendruar shtabi i komunistëve. 25 vjetori i krimit, shtabit përgjithshëm i. Po. Dhe i konferencës Labinotit kishte 2-3 ngjarje atje. Kështu që erdhi Enver Hoxha me gjithë suitën e tij dhe kam shoqëruar gati 2 orë. Do ulëm në fillim në atë, kishëm bërë atë kuzhinën e dikurshme, shpinë e zjarrit që thon brenda vilës Sami Baullit. Të Baullëve. Dhe natyrisht më tepër e dëgjuam se na dëgjoi, se nuk isha vetëm, nuk mbajti kalim Enver Hoxha, por isha ballë për ballë. Por ju që e shoqëronit. U isha ballë për ballë, isha nga isha i zoti i shtëpisë në një farë mënyrë dhe ula nga ana e djathtë e Hoxhakut, ai ul nga e majta. Nuk më pyeti as kush isha, as nga se ç'lidhje kishte, se ç'lidhje kisha dhe pastaj kam shoqëruar. A nuk tregoi, nuk reagoi fare. Absolutisht, nuk më pyeti se kush jam. Se zakonisht e kishte këtë që pyeste. Ndoshta e kishte marrë informatën se kush ishte dhe nuk donte të hapte atë muhabet, sepse do dilte që isha i biri Hasan Cekës, për cilin ka pas respekt të veçantë, duhet të them të vërtetën. Enver Hoxha. Po Enver Hoxha personalisht, për faktin që bëri muzeun e parë arkeologjik, edhe bëri gërmimet e parë arkeologjik. Kaq i mjaftoi që të krijonte. Dhe për 2 orë shëtitë, çfarë përshtypje krijuat nga 2 orë? Krijova përshtypjen e një diferencë, një zeu se kishte zbritur edhe do ikte prap, se kjo ishte marrëdhënie që krijoi jo me mua, por me ata që shoqëronin me kuadrot e Elbasanit asaj kohe, kryetari bashkisë. Kishte diferencë shumë të madhe. Patjetër ishte jo me ata, po i vetmi me cilin komunikonte ishte Shefqet Peçi. Cili luante rolin e një plaku, si thua, si që ka gjithmonë që pak si gastor. Shkëmbente romuze në kuris të njerit apo tjetrit, nga ta që shokron. Dhe, a i që ki mbanta të pozitën, po themi, ishte Ramizalia, si, vinte si, sepse meresh me ideologjin, dhe unë kisha marrë detyrën nga ripar i partisë në atë kohë, që ishte i burri shkëlqyer, si nuk po përmendë emra, po, edhe ka pas dhe gjëra të tilla dhe më tha do t'i marrësh firmën shokut Enver me përshtypjet që pat nga vizita. Nga vizita. Dhe i thash një herë, po bëri sikur të dëgjoj. Unë kujtova se dëgjoj me gjithmonë. I thash për herë dytë dhe pastaj Ramizalia më tha mos e mërzit shokun Enver. Pra nuk donte të lindë. e mora porosin dhe thash mirë, po ja çojm se kishte edhe kjo. Ja çojën në komitet qendror e firmose dhe kthente. A ju duhe firma pa tjetër? Po duhesh sepse duhesh që në muzet të lavdroheshin, pastaj që kishte firmosur Enver Hoxha. Po, Enver Hoxha. Dhe ky ishte i vetmi takim që patët me të. Ishte i vetmi takim që patët. O dhën kontakt drejt për drejtë, takim është fjalë e madhe. Po.